Por edhe në 2012, ne aftoj të majoratës dalit me deklaratë të sot. Ne mirëpresim short listën e opozitës. Po s'ka nevojë të minoranca i thot majorancës, ti duhet dalësh me këtë letër dhe të thuash 1 2 3 4 letër. Jo, po as deklaratë morë ti. Dash, po kjo bë tani. Po ju do të nxjerrni listën edhe pak të majoranca këtë gjë, nuk ja u pengon askush. Ju po bëni propagandë, po bëni lëvizmëri për çku ke 71-shi. Kjo është turshe. Unë si opozita, dhe si opozita do ta bëjmë turshe. Kush turbi këtu? Ju vetëm këtë keni bërë historikisht. Vetëm një herë në Amerikë, po me 84 për gjithë për kompromis. Që të kishte një opozitë produktive që të ulej intruze të bënte diskutim. Jo të ulej vetëm tani erdha unë. Po çfarë diskutimi të bëjmë më shumë? Po të kemi bërë, kemi prupra. Te atë shkohet për të diskutuar, jo për të ngrënë drekë. Mos jeta sigurimi shtetit, mos jeti korruptumën, mos ketë komunistë nuk është kriter. Te po themi ne. Ju si doni fare me tërë më bëni atë. Sigurisht ne kemi thënë mos ketë jeni bukur, mos jeti qeros. Mos jeti i shkurtër, ne po themi të gjëra. Ne po themi kritera që do t'i ketë një njerëz normal që të gjithë përfaqësoj dhe opozitën dhe majoratën dhe mundësisht një lojtar qytetar.